A je e gatshme, i gatshëm që të realizosh çdo dëshirë pa përjashtim që ke për jetën tënde? Ditën e mërkurë në orën 20 me orën e Shqipërisë, data 27 maj, ndërmjet platformës Zoom do organizoj një trajnim të fuqishëm falas për të gjithë personat që më ndiqni, gjithashtu dhe juve që jeni të rinj. Ndaj do t'ju jem shumë mirënjohëse në qoftë se këtë video do ta shpërndani në rrjetet sociale, në shok, në miq dhe në njerëzit e familjes tuaj, të merrni pjesë të gjithë pa përjashtim. Kërkoni link për ditën e mërkurë për të mësuar pikërisht si mund të realizosh çdo dëshirë. Gjithashtu, që sot data 23 deri në datën 31 maj, jap si ofertë 1+1 të gjitha programet e Akademisë të Dritës 21 ditore në një paguhet dhe një do ta merrni dhuratë. Çfarë janë këto programe 21 ditore për ju që nuk i dini? Janë programe që bëhet ndryshimi juaj në çdo gjë që do zgjidhni, si lirim e rolit të viktimës, si të vesh veten tënde në vend të parë, si të lidhesh me gjininë tënde femërore, me gjininë tënde mashkullore, dhe shumë e shumë të tjera, pastrimi i energjisë negative, mallkimeve dhe shumë e shumë të tjera. Për çdo gjë ka zgjidhje, për çdo gjë ka zgjidhje vetëm kur ti je gati. Ju bëj thirrje të gjithëve, sepse në këtë trajnim gjithashtu dua t'ju dëgjoj. Unë nuk dua më spektator, vetëm të më shikojnë të dëgjoj. Dua bashkëpunëtor dhe së bashku të ndërtojmë një grup, një kolektiv të madh dhe të fillojmë të sjellim dritën në jetën tonë. Të gjitha këto i bëj në shenjë falënderimi të Zotit, të gjithë njerëzve. Duke jam kthyer nga një udhëtim shumë i bukur në disa ishuj të Greqisë dhe në Turqi. Për shenjë falënderimit, sepse dhe ky udhëtim m'u bë dhuratë. Dhe ndaj dua t'ju mësoj mënyrën si edhe ju mund të realizoni çdo gjë që e keni ëndërruar. Atëherë, shpërndani këtë video në njerëzit tuaj, kërkoni link për ditën e mërkurë data 27 në orën 20 me orën e Shqipërisë. Me orën e Greqisë në orën 21, do të thënë në 9 në darkë. Për më tepër do flasim atë ditë nga afër. Ju dua shumë, ju falenderoj, më ndiqni në TikTok, në YouTube, në WhatsApp, kudo. Për juve të rinj, mund të më shkruani në WhatsApp, në Telegram dhe në Viber tek numri zero zero tridhjetë, gjashtë nëntë nëntë, tre dy një, 46 37. Komento dhe këtu në TikTok dhe në YouTube, regjistrohu për video të tjera dhe komento dua link për ditën e mërkurë, ose vetëm dua link. Dua link dhe në të njëjtën kohë më shkruani sepse TikToku e bllokon videon në qoftë se dërgoj linkun, nuk e lejon. Prandaj më shkruani në WhatsApp për t'ju dhënë linkun në anën personale. Po mund ta shpërndani këtë link dhe videon në të gjithë njerëz të tjerë që sa më shumë të jemi, aq më mirë. Pse e bëj këtë? Sepse kur ne jemi një, jemi një oqean, që jemi çdo person një pikë e oqeanit. Prandaj na intereson që sa më shumë njerëz të realizojnë dëshirat dhe të hapin zemrën, aq më mirë do ndihemi të gjithë ne. Ju dua shumë, ju përshëndes kudo jeni në gjithë botën dhe ju falenderoj për gjithçka që bëni për mua dhe ju falenderoj nga zemra për të gjithë ju që do ta shpërndani këtë video. Ju dua shumë.